Po nuk ka puna e aran se nuk kam besek të na. E dhe një mjera po na e nuk. E këtë kit kamerë në kësha gjuk, kësha konë se të kësha dollë që du morë, nuk ka më pëllisht të. Nuk ka me këshyri shpi kohës për nëmës, të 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 shnaj në rritë, të të më vërë. Ja, ti. S'kom jetu fare Shqipni. Dy tri mujnë Shqipni, një mujnë Shqipni. Kjo ma shumë janë Shqipënis, për të Kosovës nuk besaj. Semaforët janë vendi ku më së shumti shohim lypsar të moshave të ndryshme, madje kanë nga ata që nuk ka nevojë për ndihmën tonë, por ata ofrojnë punë, pastrimin e xhamave të veturave. Prishtina si krye qytet dominon me numrin e madh të lypsarëve, ku një pjesë e tyre është e njohur për qytetarët, e një pjesë tjetër mbetet enigma mbase vinë nga Shqipëria, e mbas tyre qëndron dikush tjetër. Të paktën, kështu thanë mbrapa kamerave të RTI-s, ani pse nuk pranuan se punojnë për dikën tjetër. Përveç lypsarëve të moshave minore, një numër i konsideruashëm është edhe i të moshuarve, femra që po ashtu vinë nga Shqipëria. Për një kohë të gjatë, ekipi i RTI-s ka përcjellur dhe kontaktuar disa prej lypsarëve, të cilët kryesisht i përkasin moshave minore dhe që jetojnë pa njërin prind. Që dhe djetëtave këtu për në në? Djetë dhe onë të më bura për në. Nëse kitë punë dikën tjetër, delë për në në tje. Pse më arë të në rrugë, shamë? Po, nuk ka punë e aranë se nuk kam besirë të na. Unë e ta gjojnë një punë, a shka punë të? Po. A i sigur? Po, që. Në që avish me leve? A e nëzirë në zëtërë, bile? Në zëtërë, zëtërë, zëtërë. Që avle ka vlo? Se, a morë, o që ke punë? Që të rëdhë? A po shon e dit? Shkonin e ki, po që thujnë visht me punë e A po shon e dit? Visht dilë, dit më pushu e jara, në është dit me dola. Shumica dërmuese të rinjeve që punojnë si pastrues të xhamave të veturave, apo që kërkojnë ndihmë, janë të moshave minore, të cilët edhe kanë ndërprer shkollimin. Madje, disa prej tyre edhe i ofruan punësim, por që hezituan dhe patën kërkesa me paga kogja të larta. Kush ka mujtë me nani mu njerë, më maru një shpia, po. E ti vetë kënë e shpia, na? Po, e dhe një mjarë, po na e. Dhe po na lehe, kitë kamerë, o erën, se për 600 arë, po na një jo. Ja, kitë kamerë në kësha gjuk, kësha konë, se ti kësha dollë që du morë, në koma për lyshtë. Që e një verë ma shumë, në bëjnë shirë, që të shpiz bokë, se unë e si so vjetë po na e, për pora kitë me shumë një ata, që ata e në martua, për te, në një për puna, okay. Neve kërës në kanë gujtë, neve në kanë gujtë vesh që rëqtime që nga kapëshin dhe rëqtime që këmira. E shëpinë sa ka shumë ma? Pa, kështë e kitë që në rëmë. Ma shënë aty që atë ushë mëj më të rajtë, a pëtër? Me? Po, unë e zotë e s'kojë a rajtë për to një edhe. Në në polën aty që ka dushë. Po, nuk po me rajtë o bokë se për shumë edhe kina do vjetë ashtë, nuk kina fëmime. Nuk po me këshyri shpi kohës për nëmës, dhe të mund të ashtë në rritë, dhe të mund të Por, a ka grupet e mafjas që qëndrojnë mbrapa lypsarëve të shumët? Është një nga pyetjet e shpeshta që rrallëherë merr përgjigje. Po se vase? Ne na jove shtat shpirtu. Po të vlisë, a? Se të kështë në shpirtu? Shpirtu është. E taj të bëjmë po të shpirtu kënë tjetër, a? Shpirtu tjetër, po në shpirtu. Që të vëzja? Ndonë se insistuam të marrim një përgjigje pse jo edhe ndonjë një dokument identifikimi, lypsarët nga Shqipëria mbeten të paqartë se kujt i shërbejnë dhe për çfarë arsye dalin në rrugët e Prishtinës dhe më gjerë për të kërkuar lëmosh. A ki nevoj për një borna apo për çka? Nuk në borna. Nëse që të borna të i blim, a rrënë të që të a shkan... Jo, iki. A është të vërtet që ikë? E këto që po thuhet këta djemë të rinj që i përdorin ta të Shqipëris mi më ledhë parën që dukon tjetër, a është e vërtet? Jo, jo, pasha Allah i me. Mjo, që do e hitë të rinj e për nesh, në të i blim, vetëm sa, a shkojnë ta Shqipëja, ja? I ka e tjekështë, që me dokumenta? E Prishtinë, e... E Kosovës? Për Zrenit? A pa me falë një fëtimin? Se kom pa shalaj. Ja nesër po donë, unë e këtu të apë. Për zënë, ku ke jetu për zënë, falogje? Se ma e menë se unë e jam me depresion, me angë, që i barë në. Që është moment ku ke jetu, falogje? Pa shalaj, në shkollë s'kollë. Për zënë është i vogële, është letë me mbojt menë ku ke jetu? S'kom nejtë shumë, kom nejtë, unë e po të tomë si njeri,
2-3 muaj atje, 2-3 muaj këtu, 2-3 muaj këtu, a bë din. Tashti, je Kosovës, më shumë në Shqipëri, a? Shqipëris. Me dokument jo në Shqipëris. Se ko marë... I emrin atina krejt. Po, apësher, ti na thë që je Kosovës, tash po thush që e mërtume në Shqipëri. Po tu, s'kom jetu fare Shqipëniu. 2-3 muaj në Shqipëni, 1 muaj në Shqipëni. Qfar vend në Shqipëri? Tiranë. Tiranë, a? Unë po dalë po torturojmë për atë buke, për barna, për fri, e që është me këtonu në paret e mija të fri, jo. Por ata e paguin në pjesërësht? Jo. To janë kotë fjallë. Qalë kotë, a? Po, më ta gjithë një punë, po thu që punën. Po. Qështë na më të kontaktu të uje që më ta gjithë punën? A ki telefon, a ki numër? Ama ti numërin tanë. Po? Edhe unë e kyrë me bleni telefon të vogël 5-0, 10-0. Edhe ta nisi unë numërin tem, të mi jam qajo gruja që ta përbarë. Je sigur ta? Po, normal, që jam e sigur qysh. Se mund të ketë grup të mafias për të cilët disa prej lypsarve punojnë për këtë grup, bra për kamerave, tha. Mundet me pas, të detë një semafora që lypin, ose në rrug që janë të ullur, mundet me kanë dhe tëtë nga dikush të paguar. Në ka ndohë njëherë një rast, e kemi pa dhe tëtë dikush ka të ndu me largu dikën prej semaforit, ose në anën e djatë të semaforit, edhe kanë nga 3 persona ose 4 më në tëm, edhe kanë thonë që mësë më marë me këta ma. Mësë më marë, asë mësë jafra afer, edhe është largu ajë personi. Edhe këto i më largu pasaj, ose ka pas rase që e kure ka kryin mbramje lipjen, ka dikosh me vetur, e ka marrë edhe ka vazhdu rrugën. E ka marrë dhe fëmijën për shenë që ka qenë në rrugën. A janë Kosovës e Shqipënis? Kjo ma shumë janë Shqipënis, për të Kosovës nuk besaj, nuk kam informata që ndaj rrugën nga policia, po une mëj me thamë që mirë kishtë me qenë që këto nga anë e shtetit me u largu, edhe një kërësish më ndihmu që mës me pas nevoja ta me dalë. Ku i të një të, a keni shpi banes me qëra, a? Jo, shkëm në atoja që në ndihmoj, për të strehoj. Po, me banu, me kërëni, ku i të një? Êshtë një qëndër ditore ati, edhe ati shkëm. Këtu po në që i të banë i meni për vetja, po? Po, i meni vetë, Qërë kanë jetu, e një kanë qërë. Pse s'po hinë në Se kam shkuar, po nuk në morë. Se ne jemi të shqipërës. A po të buon para, a pjën dymojnë? Kur ka mundë se E, a është të vërtet që ka grupë që për dytërojë me dalë me lypë, me jabë dikona tjetër së të para? Së është të vërtet e? Në që se një prindë me kuptam. Për familje një me ka që me të veqët s'ka. Unë këtë familje ne kam të suar. Qa ka fëmija? A është dhe më të njëftohë në mushkëri. E unë detyrem që të dalë që të marrë i lacë. Se në qërësa më ke ligjë nga të një vetë kitë. Që dhe dhe në Shqipëri sire? Po gradëci. Për atjetë një orë të? Nuk kërë shumë. Pëse nuk kërkuar në Shqipëri? Se kemi kërkuar nuk në pëndimojnë e skush. Këtë për ndimojnë ma shumë sa atje? Këtë për shumë. Shqipëria është ma modë se Kosova? Është e modë, po nuk ka dobi. E nëse ju gjejmë punë që këtë ratë shëllë më ne, a punën jo? Edhe nuk delë një më më lypë? Nuk dalë, se në që ostaj kam një po, po nuk po ka marrë edhe nga djallë, se nuk kam plajnë të katu. Lypsarët e shumët, përveç që i shohim në rrugët e Prishtinës dhe më gjërë, ata janë prezent edhe në lokalet e ndryshme. Madje, disa për tyre edhe kanë sjellje agresive, apo nuk largohen pa e dhënë diçka që si pas tyre duhet bler bukë.